Buxheti i hartuar nga qeveria sipas kreut të grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili ngjan me ndarjen e fitimeve të një grupi të strukturuar kriminal. Situat buxhetore që ngjan pikërisht ndarjes së të ardhurave të narkotrafikut, pasi flitet për 1.4 miliard dollar koncesione të mëdha rrugësh në errësirë të plot, pa asnjë transparencë, thjesht ndarje dhuratash të gjithë aktorëve që interpretuan tragjedinë e 25 qershorit, trafikantëve që financuan atë, por dhe oligarkëve të cilët qenë pjesë integrale e këtij narkotrafiku. Komentet e Vasilit erdhën në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar të LSI-s. Gjatë këtij komunikimi me median, ai kritikoi gjithashtu vendimin e kryeministrit për të prerë fondet Akademisë së Shkencave. Ky buxhet ka dhe një moment tjetër delikat, jo për shkak dimensione financiare, por për shkak të qasjes që ai ka në raport me disa elemente të rëndësishme të themeleve të dijes shkencore, dhe të themelit shqiptar të Shqipërisë e që lidhe me Akademinë e Shkencave, e cila praktikisht pushon se ekzistuari, duke ndërprerë financimet e saj, duke shënuar pra një fitore të shkollpaktëve të paditur mbi dijen, duke shënuar një fitore të obskurantizmit mbi shkencë dhe duke legjitimuar inkuizicionin qeveritar të të paditurve. Petrit Vasili pohoi se LSI do të paraqesë alternativat e saj për të ulur varfërinë dhe papunësinë, të cilat sipas tij rëndohen më shumë nga projekt buxheti i hartuar nga qeveria.